Vitin e ardhshëm të gjithë pjesëtarët e forcave të armatosura do të përfitojnë në rritje pagë. Ministrja Mimi Kodeli gjatë raportimit për projekt buxhetin e vitit 2017 bëri me dije se rritja shkon në masën nga 5 deri në 7%. Me buxhetin e vitit 2017 do të kemi një rritje në fondin e pagave me 230 milion lekë të reja, që është rritja e parë e pagave në masën 5 deri 7% e pagave të forcave të armatosura që nga viti 2004. Pagat e ushtarakve nuk janë rritur dhe as nuk janë indeksuar që nga viti 2003. Pra kjo është hera e parë që ndodhë. Por për opozitën kjo rritje është e pamjaftueshme. Në rrasë e krasojmë me Macedoninë që e ka pagën 1.000 euro, apo me Kroaci 1.500 euro, mund do të mduket e pa përfilshme rritje e pagave. Me 5%. Dhe nuk besoj se do t'i motivoni këta ushtarak. E pyetur mbi mos dekretimin nga ana e presidentit të Republikës të Jeronim Bazos në pozicionin e shefit të shtabit të përgjithshëm, ministri dha këtë përgjigje. Bazuar në ligjin për autoritetet e komandim kontrolit, presidenti i Republikës mund edhe të refuzojë propozimin që vjen nga kryeministri për lidhur me shefin e shtabit. Unë nuk jam njoftuar akoma zyrtarisht që kjo ka ndodhur, por gjithsesi refuzimi i shkon kryeministrit. Zonja Kodheli vuri theksin tek modernizimi i forcave të armatosura. Ajo njoftoi se Italia do të ndihmojë me 5000 armë moderne, deri të cilave shkon në 10 milion euro, ndërsa Shtetet e Bashkuara me 500 mjete të blinduara me vlerë 15 milion dollar. Ne do ta bëjmë të mundur në muajt e parë, në tremujorin e parë të vitit 2017, qoftë falë angazhimeve tona të më pashme për të blerë armatim të standarteve NATO që daton 2015-2016, qoftë edhe për shkak të këtyre ndihmave të konsiderushme që vinë nga dy partnerët tanë, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Italia. Para deputetëve, zonja Kodheli tha se gjatë vitit ardhshëm, ushtria shqiptare do të rrisë angazhimin e saj në misionet paqëruajtëse në botë. Po ashtu ajo tha se anija luftarake Euriku i është bashkuar misionit të NATO-s për monitorimin e flukseve migratore në MSD.